Në kulmin e debatit për standardin e gjuhës, shkrimtari Ismail Kadare bën apel për vlerësimin e Shqipes si një nga gjuhët më të vjetra të Europës. Nga Shkodra në aktivitetin dy gjuhë një libër, shkrimtari i shquar kritikoi shqiptarët dhe në veçantë gjuhëtarët për mungesën e respektit ndaj gjuhës amtare. Sipas Kadares, Shqipja ka vlera të mëdha dhe në Europa ju renditet në 10 gjuhët më të rëndësishme. Shqipja hyn në 10 ose 15 ose 10 ose 15 gjuhëve themelëtare të Evropës. Çdo ignorant deri edhe e gjuhën të aftë vetë të diskutoj për të. Flet për zarafion në sajtë. Flasin marsit më të mëla, ne e mërë gjoja të ka bërë një master të kishka, ka bërë një gjusë fakulteti, a qerek fakulteti, dhe të kujton se e di. Gjusia është skerësa, më endemikuar në botë. Është universitet. Një gjurëtarë të spaku 20 vjetë të pregatitë. Kadare është ndalur edhe në përpjekje dhe Shqipërisë për të antarësuar në Bashkimin Europian. Për shkrimtarin, europianizimi duhet të ndodhë në çdo shqiptar, duhet të ndodhë në qytetërim, ligje dhe drejtësi, sepse gjeografikisht, Shqipëria është pjesë e Europës. Preja do hyjmë në Europë, nuk është fort e saktë, ne gjendemi në Europë, po neve nuk jemi të ndërgjeshëm ende që jemi në Europë. Ne jemi në themeljet e Europës, nuk është vetëm gjuhë shqipës. Do është të rogë shqiptarë, është historia jonë, janë kujtime tona. Si kur zëve të popëve të tjerë për vetë, po dhe të cilë e njësë e Europianë, të rëbemi të ndërgjeshën. Pafshehur krenarinë e tij si pjesëtari i këtij kombi, Ismail Kadare gjatë aktivitetit në Shkodër vlerësoi letërsinë shqiptare. Duke marrë shembull bashkohësit e Shakespeare-it, Pjetër Budin dhe Bogdanin, Kadare u shprehi bindur se letërsia e kësaj periudhe është më e zhvilluar se edhe ajo e vendeve që sot janë shumë më përpara në këtë fushë.